Shikues të nderuar, ja ku kemi ardhur në Shëngjin, në Shëngjin e bukur bashkë me Taksi Prishtina. Gjithë ju që doni me pas një udhëtim komod, të rehatshëm dhe të sigurt, udhëtoni me Taksi Prishtina. Taksi Prishtina ka edhe ofertat e fundit, për gjithë ju që doni me pas se çfarë oferta ka, vizitoni Taksi Prishtina në Facebook dhe Instagram. Faleminderit shumë. Shkojmë bashkë. Hajde shofer. Shikues të nderuar, ja ku kemi ardhur në Rrjoll të Velipojës, kemi ardhur që ta marrim një intervistë nga një lugë, nga një nënë shqiptare, ajo është malsore dhe quhet Agendu dhe ka diçka për të na rrëfy. Shkojmë bashkë. Përshëndetje Lugë, a je aty? Faleminderit shumë që na pranuve. A je mirë, si je? A je mirë, si je? Çka i ke hallet? Me shëndet mirë? Qopa, qopa. Kena ardhë me të pa pi Kosovës. Për zgjedhin me më pa. Po. Faleminderit shumë që na prite. Po, si, si. Thash edhe në prezentim nonë shqiptare edhe nonë malsore, apo? Po, malsore, po. Edhe ju do të keni malsore atje. Po, absolutisht. Do të qutë si jam me shomi. Po. Sa vjeçare për ndryshe? Unë jam 74. 74 vjet? Po. Që sa jeton këtu në këto vise? 74 vjeç. Gati, pas se thosh, pas 45. 75. Në dhjetë, bëj 75. E kem po një intervistë është bo shumë virale e jotja një video që e ka shpërnda Agron Shehaj, e ka shpërnda në, në kuvend të Republikës Shqipërisë, keni thonë, a është Edi Rama djalë none? Çka keni dashtë me thonë? A është Edi Rama? Djalë none. Ose shova mos, ajo fjalë gjuhë po, pak. Po, po. Po jo, shova. Po. Po kam... Një shë ma vërë se thoshin, o çka e ka i mashtru se ka thonë. Ka thonë, Edi Rama thoshin. Po. Dikush në shtë më tha. Po, erë shtira gjo. Pse çka ju ka bo Edi Rama, ju ka marrë tokën? O, Edi Rama, As me pak as. Edi Rama ka firmos atij Bashkim Vulis. Me gjithë Belina Ballukun. Të dy, firmat e tij janë kënë atje në ata. Mm -hmm. Kanë bo një ashtu si as skllavi një kohë, dikur s'ka bo si bon këta. Tu i rrah, tu i çu n'burg, djelmoçat, edhe, edhe civila kanë vesh. Plot, mm -hmm. polici, sa kurkun kanë ardhë. Mm -hmm. Bile djalin ma kanë dënua dy herë në muaj me shkua me lëshua firma atje. E kam pas tri netë në burg, ato netë kanë gjue rastin e ma kanë çarë baçën, dy baçe. Mm Dy baçe e u vetë sa gjinart, sa i gazet, mi ka gjirë. E kurgjo ma, na kanë ba, kur si me kënë skllavi, maj, maj forë s'ka pas shabon këta ne. 24-5 dynym na ka marrë. Po, se di... A jau ka pagu tokën që jau ka marrë? Një kurkush mësa. Pa shajfije. Veç kanë ardhë dhe kanë shkua, kanë, i kanë ksy shtirë. Se ai mesazhi juvi ka qenë shumë mesazh emocionues edhe na ka bo me lot neve shqiptarëve që ke thonë a është djalë none. Po, i kam thonë, e i thëmë prapë, Edi Rama, a je djalë none. Se nuk të eci puna marë, për çka po shën, për testa në këso punësh. Pasha i fis të eci puna marë, si ke bo gjynaf me ne. Na, jetu Rrjolli jena fukara, të tonë, s'kem pse me thonë. Fukara, s'ka punë kurkun, as ka bërë me majtë bakti, me dhi kush drejt që shkon, as atje s'ka dhe në majet mali, është jetesa me shtirë se gjithkon. E mirë ka ditë ai për u lëshu me marrë tokat e të tanëve. Mm -hmm. Me i ba për vetin. Ka ardhje tu e ka prish kjo, s'ka atje në bardhe, të ne i kam pa, se çka ka prit me ba. E tash ta, s'keni ku më anku për tokën ju, a jeni anku për tokën që jau kanë marrë? Flitet se ka, e ka lëshu i fjallë ai, që ne ka marrë, ka thonë, Do me i takua. Sikur e, e pa i fije gusht, Edi Ramën, thot. Mm. Po, ai thot pak e këta që janë opin pak. Mm. Po a ki naj mesazh drejtu kamerës për kryeministrin Edi Rama? Çka i kishe thonë? Qa me i thonë Edi Rama, sa ishalla tu ikë. Ka kamera, po? A ishalla tu ikë, o zot. Qatëherë ndezi telefonin, ishin çuar në katër qoshet, kanë thye mrame, kanë ti çka drejt, kanë po, mm. nam kam. Edi Rama ishalla tu ikë me Belinën, edhe për Salën nuk kam respekt hiq. Gjithherë ja kam dhanë votën Salës. Tanë kohën, edhe me 3-4 ropqi kam pas voda, ma ka prish edhe ai, se i biri është në tokë tonë me, me Edi Ramën, që na kanë marrë. E s'na delte as i fije me na dhanë nim. Nim na ka dhanë... Po thu që i biri i Sali Berishës është bashkë me, me, me Edi Ramën të këtju? Jo, me, me atë Bashkim Vulën e kanë marrë tokën, bashkë. Mm -hmm. Aty Edi Rama tonë bashkë, se nuk e hanë tonë atë tokë, sa tokën na ka marrë tjerve, o që djalit për shembull e tonëve. Mm -hmm. Kush i sa tokën e ka marrë aty, Ai, bile me pa, me pa marrë pak, jo, me mos me lani E çka keni bo ju Luka, aty keni pas bahçe nëse s'gaboj, a? Unë dy bahçe, e kam shpinë se me pas i, i shpi të vogël, si me pas një aty, e jetun në gjysë venit, kam pas ulli, plot rresht. Atje poshtë, bahçe ardhjesh. Atëherë kam shput ma poshtë, se i të mirë, se ka lagështinë për verë, kam ba dhe i bahçe atje tanë thuru nën tuba hekurit e në rrjet telin. Mm. Tanë m'i ka marrë për parën, i ka zhdu. E ku kanë qenë ato tokat këtu afër, diku, na? Jo, janë e ka ke arti, a, e makina po, i po, po. Jo, ja, atje ato ka, jo. Jo, atje. Ka le gjyshi i djalit. Një aty, që, deri aty që p'e di, se ma nej s'po i di. Mm, mm. Edhe, ka marrë vetë aty, 20 vjeç, Gjashtë, sa më ka tëkua. Hmm. Nejse. Hmm. Po çka mendoni për këto protesta tashni me që po bon, po flitet që edhe disa toka në Zvërnec i kanë marrë, a jeni n'dijeni a ju? Si kanë marrë? I kanë marrë, i kanë marrë. Nëse ta ka thonë kurgjo hala, për të rahat s'ka me marrë. Ishalla Zoti Edi Rama herë atë i kallëzojnë. E çka mendoni për këto protesta që po mbora, po, po mendon që ka me dhonë dorëheqje? Unë thom se po e. Ata hangrën për zgjodhit me kutruar, ata e flasin si bajmë namin me bambës me mm. ikë. Thom se ikë. S'ma thot menja se rrinë tonë këtë luft, e punë për ta. Ai, s'ke ka djalë nënet, për i kam thonë, je djalë nënet vetë, djalë nënet s'ke ka, dhe me kalinën e Belinës. Edhe ajo, me ta ka ferbos, firmat, mm. edhe nuk i ra forqarit, se për zotën, mm. çka i banë asaj, bëlli i banë, edhe, jo për shtimë burg, Edi Rama e nali, ta shkojnë bashkë në daqin, po. burg, atje kanë me. E kush mendon që duhet me udhëheq Shqipërinë sipas teje? Me thënë drejtën vetë jam knaqë kur e kam një atu hesin tonë të thonë, bëda, po, po i marrë vetë, edhe për test. Jo, jo, nëjse, këta nuk di gjë, ai ven, po, asi ven. Po. Po i kanë thirrë atij na presidentit toj, këta, gjatë protestës. Po. Kurtin, duam Kurtin. E, ai vjen, ai thonë kështu. Po. Thonë ishalla bashkohna. E kam një Kurtin të thonë, jam jaj që matëm me e marrë tonë. Edhe E po thu që Albin Kurti, këtë do të me udhëheq Shqipërinë? Ma mirë se jeni ju sa kurkush, me jetesë. Tokat që u ka marrë, shpijat që u ka prish kush. Lek kini ma shumë se na, si pension, si rrogë, si gjithçka. Si kur kam një, gjithherë, kur i kam një të folë atë, për ju... Po thu që Albin Kurti do të me konë kryeministri i Shqipërisë etnike, a? Pasha Zotin, e kam një në telefon një këtë fjale, bile i thash djalit sot, a thua merr pa ishalla, tha. S'kam qef me ja dhanë kurkuj çka janë këto, tha. Mm. A sa grënë, po më tinja grënë shije, e nashta të idhnuhet. Ai, do është idhnuhet, a grënë shija, je po, kjo që është. Po. Në kjo se më të kanë me firmos, një ti jena. Me, me, veti katërti. Edhe shumë jetën kanë thonë që janë opin një ti. Jo që ja, jam jel djali, të najtë, po po thëmë që i kam një Kurtin të thonë jam të zi me i marrë. Tha që ai, Rahat janë ata ne i për Zotin, ne i mund. Po, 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 po flitet që edhe Marin Mema më nuk konë kryeministër i Shqipërisë? Kush? Marin Mema. Jo, s'e njoh ata, s'di gjo. Jo, a? Jo, për Zotin, s'di me folë për ta, se s'e njoh. Veç, Sali Berisha në ka me të hatri boll për ta, se nuk na mrojti. Na mrojti këtë që të ka dhonë numrin, dhe ai tjetri. Po. Ma pak. E tash protestuesit po thonë Sala n'burg, Edi n'burg, Edi Rama n'burg. A pajtohesh ti me protestues që të dytë po dojnë me çu n'burg, edhe Salën edhe Edin? Po gjithë sa kanë mujtë, edhe unë jam dakord. Me çu n'burg që që ke me të unë. Pse? Po ti, ata na morën tokën, s'na napin gja pension. Pasha Zotin, 120.000 lek me shtesa që ka shku të ushtua, s'kam tjetër, as i laqet nuk kam dali. E, më punën i, i thmi, 20 vjeç, në Mal t'Zi, kam ajer. Njaj na ka majtë, qysh në shtator që ka shku atje, njaj. Tash, me la hapet naj hje punë, naj pastrima, naj gja, se pa punë qysh atëherë. E me çka me jetu, ai se ka vu dorën në zemër, as pak, se i kam thonë, po, vene dorën në zemër, kjo është djalë nanet. Pa, s'ka mundësi me ardhë kush ma i poshtëm se ai, në tokë të Rrjollit. As në, në tokë të Shkodrës, në tokë të Tiranës, e gjithkund, tanë Shqipni. Se Edi, po thua? Po, Edi Ramës, Ja këput Zoti dorën që ka firmos për me marrë tokën, na ka lanë veç shpirtin, këto e din boll mirë se si janë Rrjolli. Kur mos e pruftë Zotin, po hup 300 vjetë në Shqipni tonë, me na sunu ai, jo, jo ishalla. A lëshuet tanë dynjaja dhe ma tash po lëshohen mësi, ta po i kallzojnë, vaç, kanë thonë, e gjejmë ku t'jetë e grejmë vaç. Po, T'ikin mos të shohim këto me sytë ballit. Ha këtë drejt si baftin e tina. Çfarë djalë nënet, a e sa kanë djalë nënet. Djalë dreqit. Po është shtirë. Ai ka pas kohë me ikë, ka herë çka bajnë mileti, jo, ban 20 e sa ditë aty për test. Ai ka vjet një ka herë. Jo, thote, kam pas kaq voda. Tash e ke mu shtesin, në vonë e keqej. S'na tha menja, ky ja ka nisë marrë tokës me marrë. Për ata u quin në komë. Po për një farë Pëllumb Pilniqi, çka mendoni, a keni po në erë? Kush ai? Pëllumb Pilniqi, që po thotë edhe ai kryeministër i qeverisë teknike. Po. Jo, se kam pa konë për sot. Jo, a? Jo, pasha Zotin, se jo. Me shpirita dy. E kallzona pak për tradita, se ti je malësore, traditat e, e malësisë, a keni, keni traditat e juve, mikpritjen, besën e shqiptarit, ju malësorët, a ende e mboni traditën? Jo, ishalla në në besë presim kanë. Jo, jo, e keni besën e shqiptarit, që kur të jep malësori? Po, po e kemë edhe fjalën e majtë, fjala fjalës do të me majtë, edhe kur vjen rafti i gurit i shasit të kurkuj, vjen i një Vjen mren, si me kanë ropjeri. A e keni kanunin hala a jo? Mundohet me lue njeri. Po, e kanunin a e keni hala a jo, kanunin e, e malësorëve? Pa ke, nuk më e majnë për ato, se bëhen dërini qarra qarra. Aha, aha. Nuk, nuk bëhen shtirë më u bëhen. E, Luke, po flitet që të rinjtë në Shqipëri këtu, në përgjithësi po e lëshojnë Tiranën, po ikin prej Shqipërisë, sa është e vërtetë, çka ta merr mendja ty? Po Kushtet e rënda. Kjo se bje, ike Edi Rama nuk iki. E, në orët na ja i fortë, na ja i mirë, ha punë, se Shqipnia ka punë, bëllë pa i s'ka desh desh me i bua. Ka desh me i bua të tonë me futa si zezaksh në Shqipni. Mm. Me përzi racën. O kam një zezakun vetë të thonë, a ishalla po gjaj shqiptare, po ndrrojmë racën. Mm. Ja hup Zoti. Çka keni mesazh sot me që jemi për për mediat shqiptare edhe në Kosovë dhe Shqipëri? Çka keni mesazh me jav lon gjithë të rive si amanet? Prej E, për, mos Nanës Age. Mos me shku jashtë shtetit. Po, mos me shku jashtë shtetit. Ja, me nejtë. Veç që kaq? Ja, më ka shkua djali kur e kanë i ri. A? Se i djalë kam, as kam vajzë, as kam djalë tjetër. Më ka shkua kur e kanë i ri, por tash ma kthye djali nuk shkon ma se. Unë jam shnet lig, thot, se la nanën. Mm. Se dhaj në anë kohë. Mm -hmm. Dhe më thonë mesazhi jot është mos me lëshu venin, a? Jo, prit të Zot, si me lëshu venin, unë për ata, mundohna, suno djalin ka ba kursin për berber, ja kena ba bajrakën jeton, tash shumohen gjinje më do, tash ka pak tha, po iki herë në punë atje, e ban berber djali këto, ka ba kursin, edhe me nalë këto. Ai ri alos, i thot djali, Një martueshim, ja liu kom fëmijë. Po, e për i kthejmë edhe njëherë te tuga, çka nëse nuk ju kthehen tugat e juve, çka keni me, çka keni me bo? Me bo. Aj, me ik me hup. Si e s'kem me shku jashtë shtetit, kurkun. E, më një këtë dirama, për t'i ka zojnë ma ti se si pe merë. Po çka nëse si ke dirama nuk ju kthehen tuga, çka e keni plan me bo? A keni mendu najsen? Me ja marrë, thonë, tonë këta, me ja marrë. Me zor? Po, ja qarsim, gjithë çka të bjen me vu aty, bitte, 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 ja qarsim. Se një i shtet që hi tash, nuk e sjet ma ose e pase prej kësaj, se thot po ma bajnë edhe mua ashtu. Për me na marrë tokat kim lanja dreq, me mhm. fjala. E tu vunë po, E kohën e Enver Hoxhës, a e ke zonë luke, po? Po. He, a ka qenë ma mirë, ma keq? Bukë thatë kem hangër veç për këto ma mirë se as ta vra kush në rrugë madhe, as makint, as kështu je kenë ma i sigurt. Sot, për shembull, për të zët, kur a kenë Enver Hoxha, më me thonë, e ke çu vajzën ka, ka ke dasht. Përse ka dhunë kun. Sot për Zotin s'më e çojsh. Pasha Zotin, të dyja i kam lanë pa shkollë, se e kam pas djalin jashtë shtetit, vetë jam fajtorja që s'i kam çu veç 12 vjeçare në konë ma. Ajo malli jam martua, tash 10 vjetë e sot, ka i vajzë, tjetër në kena këtu, ka shku të doja vetë në Itali, ka shti letrat tash, ja prim Zoti marë, se nalim për atje të shkojë. Po thu Shqipnia o konë ma e fort kohë të Enver Hoxhës, si shtet, a? Po, si sa kenë, edhe për Pashkë, bukën në çantë me, me shku në punë, mos me e festua. Enver Hoxha, po. Mm. Me, me të pa një Enver Hoxha, si sa kanë ligji forqe, me ba me pa thonë, a buke e keqe me, me thekën. T'i quhet burg. E jo çka bojnë tash. Mm. Për të lirë. Po ka pos edhe ushtrinë kohë të Enverit, apo ka po, pos? Po, ta në kanë atje bregdetit, asi, Bankire. Mm -hmm. Tani kanë thyrë falë dreqit, po ishalla s'kem nevojë për ta. Luke, unë të falenderoj shumë që gjete kohën edhe mundësinë me na dhonë këtë mini intervistë bashkë, unë të falenderoj shumë. Po të ju, kjo është jetë gjatë, mërë se unë nuk ban asgjë për... Unë kam folë të toka e me herin atje tash. Mm. Ka ardhë prapë, fola Pa kënga, pa gjë, kur më erdhi ai, se mm. djali s'ma lete, mora këta vajzën e shkova atje, mm, mm. kur më erdhi ai, që të ka dhanë numrin, edhe po më vetë, ma i shtu. I thosh, as s'kja u thosh, nuk ka ban si bani ky, thosh, djalin e kam dënu, mos me shku te toka vetë as Po thua, çka u, se ka bon, si që ka bon Edi Rama? Po. Ai ka vjeshtë tonë katunin më. Po. Burg. Po, për ai ishalla burg s'e ban, mm -hmm. për funi me shku me firmos. E në protesta e ki plan me dole ju? Nuk kam dalë fakt, me thanë drejt jam kenë pak e smurë, veç kur s'mujti djali me shku masi se lanë, kam po. dalë me këtë ka pak. S'jam e zojë më ushtë me policar, që kanë ba ata, bash djali jam me kenë i hupë zë. Po nëse kishe pas forca e kishe bashkangjit protestës, po? Pse s'kam pas nevojë, gurë me i qa ballë. Veç, namen jau kam lëshu, tjetër gjë s'kam mujtë me shku. Faleminderit shumë, Luke. Shumë faleminderit. Namen e ka me veti. Faleminderit shumë, Luke. Shikues të nderuar, kaq ishte për sot. Bashkë me Lukën ju përshëndesim nga Rrjolli i Velipojës. A të lumtë goja, ja i Faleminderit shumë. Edhe prej jush faleminderit.